interesi për të punësuar, punoj specialist bujqësie shumë i madh. Pra interesi nga kompanitë, nga kompanitë, vetëm vetëm profesione. 4, do javën e kaluar kam pasur 3 kompani në zyrë. Për çfarë? Për specialist agronom, për specialist zooteknik. Kërkesat për të punësuar janë shumë më të mëdha se sa oferta që japin ne, se sa kontingentet që nxjerrim ne.